nga parti politike, po bën fushatën elektorale më bindëse deri tani. Sot më duket se ky kryeministri po e bën më mirë për mendimin tim. Asëm më intereson fare asni. As nuk e ndjek fare. Më intereson, jo më intereson vetëm jam po me këtë asgjë. Po dim gjë çfarë themin atë gjëna. Ne jemi pensionist 100 mijë lek marrim. Kemi punuar një jetë. Ja ku shtuat ti? Ai kemi parë. Po i kemi parë, i kemi parë. Po të gjithë premtojnë dhe asnjë s'bën. Dakor? Besoj që Partia Socialiste. Grumullimi i njerëzve jo i madh, edhe në atë vend ku ato kanë zhvilluar aktivitete, kanë qenë të vendosur në distancë, kështu që është për të mirën e njerëzve. Asnjëra. Os merrem fare me të. Edi Rama. Po hej se i takon, se është njeriu më i mirë. Po, se ka bërë shumë punë, gjitha palatet e të metit të gjitha. Edi Rama do fitoj, 25 deputet do i morin Tiranë. Më bindë që të shisë për i kuptojnë farë të partit. Unë për më bindë që për i bërë këtë, për doja të shimë duket. Se si shë adhe e pregatitur në këtë. Të shimë ka pëlqyër mobilizimin. Ja, më këta mobilizimin ka pëlqyër. Me gjitha të e gjithë se kush të bëjt fëshat për e sabë vetë, puna është që të zidhiri që ka dhe popullit që jenë ati putra që amejtin. Mua më përgjejnë këta tri, ndoshta janë më të përgjejshëm e më të ndërgjejshëm se sa këto tre partitë më dha. Ka mundësi që këta ta këthejnë Shqiprinë për së mbari. Më bindë se Luzim Basha. Se a ishte vizionar dhe para Brukseli nuk e do Ramën me. I ka arte hund me Ramën, do vetëm Luzim Bashën. Po pse është lidhë me gjithë, ka lidhë me gjithë deputetet e Hollandes, Gjerman, CDU-s, partisë Gjermane. Shqipëria këtë do të shqipëzime për e? Rama i ka që disha toja. Vetëm për hirë partisë vetë, edhe për hirë të koltukët vetë. Që nuk ka ardhë mëri më me Ramën, që më me tiki fare, të argohet sa më shpejt. Unë do të thëmë një fjalë shokut Rama, es nuk e meriton. Sa më shpejt të leri, këtë mua betë, ti thot tjetrit urdho karriken, edhe nuk shqiptarët nuk jonë budalej. Por jonë shumë matë meqëm si aji. E dyta, aji nuk e donë për vetën e vetë. E donë vetëm të tretën me e dhonë. E mërvesh? Të tretën. Por, unë i thëmë të lutëm shumë, iksa ma shpetë, se mos mësonoj gjithë. Gjithë fatë, e? Qarë su më i motër t'i kësa ma shpejt? Basha? Po, o njëshi.